mjetit. Për paqen dhe sigurin ka folur edhe presidenti Avjosa Osmani në marginat e samitit të krerëve të shteteve të Evropës juglindore në Greqi. Ajo ka theksuar rolin e Kosovës në ruajtjen e paqes dhe të stabilitetit në rajon, duke thënë se qasja e Kosovës në institucionet dhe mekanizmat e Këshillit të Evropës është në interes të qytetarëve. Në këtë samit, presidentja ka nënvizuar përparimin e Kosovës në zbatimin e reformave që kanë fuqizuar cilësinë e demokracisë dhe sundimin e ligjit. Mëtej, ajo është ndalur edhe tek agresioni dhe lufta e pa provokuar e Rusisë kundër Ukrainës, duke theksuar se drejta e kombeve për të ekzistuar dhe për të qenë sovran ndodhet në nënkërcënim. Gjatë samitit, presidentja Osmani ka zhvilluar takime me lider të vendeve të ndryshme, ku theksoi nevojën për përshpejtimin e integrimit të shteteve të rajonit në institucionet euroatlantike, derisa i bëri thirrje Bashkimit Evropian që urgjentisht të liberalizojë vizat për qytetarët e Kosovës.